masi e vish kem të parët, e di që u bo shumë e madhe, të tash që unë e kam pej më përqefi, u bo shumë e madhe më pej që djali jote ka vlen një Ferrari. Edhe shumë njerës të në kohë më kanë thonë, e di që para se me marrë dikon në emision, hullumtoj pak, edhe krejt pe jam ka thonë, e di të lutë nga pëtë për qatë Ferrari. Sa shku zhoa jo, unë i du kërët e mira. A ja bleve ti, a bleve vetë? Unë ja kom bleve. Ti ja ki bleve. Dhurat për? Dhurat për qef, se e kom një djallë për astret. E kom edhe tri shika dhe tri shika dhe ju bleve. Qka të lupin, qatë kanë qef ju bleve. Mirë shumë. Qfar vlerë e ka kjeri? Vlerë? Po. Sa është më rëndë si vlerë, apo po kom qef me ditë. A e din që i kom këta tatë kësë për mbrapa, t'ja përdu me më bo probleme? Okej, në falë, në falë. Kjeri ka kushtu 5.000 euro, Ferrari.